Komisioni Shtetror i Zgjedhjeve ka njoftuar partitë politike dhe institucionet për shkelje në kodin zgjedhor. Në përditësimet e bëra deri në fillim të muajit gusht, lista zgjedhore numron 1.770.726 votues, prej të cilve 310.721 janë në njësinë zgjedhore numër 6, kjo është plus 5.28% më shumë në krahasim me njësi tjera zgjedhore. Për gjendjen e listës zgjedhore të datës 5 gusht 2016, Komisioni Shtetror Zgjedhor ka njoftuar Ministrinë e Drejtësisë dhe Kuvendin e Republikës së Maqedonisë, sepse gjatë analizave të bëra u konstatua se njësia zgjedhore numër 6 te kalon pragun e paraparë prej 5%. Partitë politike janë të informuara për këtë numër të votuesve në listën zgjedhore të datës 5 gusht dhe gjithashtu janë të njoftuara edhe për shpërndarjen e votuesve në përgjithësisht zgjedhore, deklaroi zëdhënësi i Komisionit Shtetror Zgjedhor Admir Shabani. Kodi zgjedhor parashikon që në njësitë zgjedhore numri i votuesve mund të shkojë maksimum minus 5% ose plus 5% në raport me numrin e përgjithshëm të votuesve në njësitë zgjedhore, me përjashtim të njësitë zgjedhore në diaspor. Numri i votuesve mund të shkojë maksimum minus 5% ose plus 5% në raport me numrin e përgjithshëm të votuesve në njësitë zgjedhore, thuhet në kodin zgjedhor neni 4. Për disproporcion të njësive zgjedhore, Komisioni Shtetror Zgjedhor njoftoi Parlamentin edhe muaj më parë, por ndryshimet e kufive të njësive zgjedhore nuk ishin pjesë e ndryshimeve të fundit që u bën në kod. Komisioni Shtetror Zgjedhor po ashtu përgënjeshtron informacionet se ky institucion ka publikuar afatet e aktiviteteve që paraprin zgjedhjet. Kodi zgjedhor parashikon që këto afate të fillojnë të rjedhin pas shpalljes së datës së zgjedhjeve nga kuvendi e shumta 60 ditë para ditës së zgjedhjeve.